banu të bindur. Dhe kjo është e vërtetuar. Dhe kjo është realiteti. Dhe kjo është një gjë e pamohuar. Nuk ka lidhje jashtëmartësore që njeriu i ofron qetësi dhe rahati. E vetmja lidhje e cila ofron qetësi, e cila ofron rahati, e cila ofron lumturi, e cila ofron ngrohtësi, e cila ofron siguri, është lidhja martësore. Andaj, li teskunu ilejha që të banoni, që të qetësoheni, që të gjeni prehje të këto, është objektiv, për objektiva më madhor pas kënaqësisë Allahut subhanahu wa taala, që mbetet prioriteti dhe objektivi më i madh i çdo pune dhe i çdo angazhimi të cilën e bëjmë në jetën e kësaj bote. Andaj, shtëpia e cila mes dy bashkëshortëve ekziston lidhja e sinqert dhe lidhja e sakt, pra e cila e kalon legitimitetin fetar, pra bëhet sipas rregullave fetare. E rregullat fetare të një martese janë kërkesa nga ana e djalit, shumë të thjeshta, por ama shumë madhore. Kërkesa nga ana e djalit dhe pranimi nga ana e vajzës dhe përgjegjësit të saj. Përgjegjësit të saj, sa e ka vlerësuar Allahu xhalla shanuhu mundin e prindit. Ai prind i cili e ka rrit vajzën, është kujdes për ta, e ka eduku ata, nuk shariati ja ka dhënë të drejtën atij që të ketë rol kyç në të ardhmen e saj. E sidomos në periudha të caktuara kur vajzat nuk arrin me e pas kthjellësinë e duhur në vendimarrje për shkak të emocioneve, për shkak të moshës e kështu me radhë. Allahu subhanahu wa taala e ka thonë që bashk me pëlqimin e vajzës duhet të jetë edhe pëlqimi i prindit. Dy dëshmitar, të paktën dy dëshmitar, ndërsa dasma dhe ahengu dhe mbledhja e njerëzve jo ç'është po bëhet sot, por mbas të rregullave ku aty nuk ka shkelje morale dhe përzimje të burrave të grave kështu me radhë, pra dasma do të ishte sunet, por prezenca e dy personave, të paktën dy personave që të dëshmojnë se këta dy nuk janë në lidhje imorale, por janë të lidhur mbas të rregullave të fesë. Dhe kushti i tretë është mehri, dhurata martësore, e cila është e drejtë ekskluzive e gruas, e drejtë ekskluzive e nusës së ardhshme. Këto tri kushte, cilat plotësohen dhe mes këtyre dyve, Allahu xhalla shanuhu ka bërë që të kenë synimin e parë arritjen e kënaqësisë së Zotit, shtëpia do të shndrohet në xhenet. Ajo shtëpi do të shndrohet në kënaqësi, ajo shtëpi do të shndrohet në lumturi, në atë shtëpi burrë dhe gruaja nuk do të gjejnë vend, bëhen të bindur, nuk do të gjejnë vend, more edhe vendet më të mira në botë nëse janë, nuk do të gjejnë vend ku e gjejnë veten më rahat, më të qetë dhe më mirë se sa në shtëpi.